Mirëmbrëma shikues të nderuar. Sonte në Spektri Podcast do të flasim për Islamin tek shqiptarët. Me mua në tavolinë kam nderin ta kem në krahun e djathtë hoxhën e nderuar Besim Avdiun, imamin në fshatin Tërnos. Mirëmbrëma hoxh, mirë se ke ardhur. Dhe në krahun e marrit kemi nderin ta kemi sonte profesorin e medresesë në Gjilan, hoxhën e nderuar Muhamet Dermaku. Mirëmbrëma profesor, faleminderit që keni pranuar me udhëtu dhe me ardhur në Buenos. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën, i nderuar dhe respektuar. Prof, për nismë me ty, shumë shpesh të kemi në Buenos. E dim që ke edhe një lidhje familjare që të lidhet me Buenosin edhe shoqëria. Është ngrohtësia që të jep popullata, xhamati në Buenos, në komunën e Buenosit, apo arsyet familjare të sjellin aq shpesh këtu? Bismillahirrahmanirrahim. Mos e lidh vetëm me Buenosin, në përgjithësi me Luginën kemi lidhje, muj me thonë shpirtërore. Lidhjet familjare që ekzistojnë, në fakt ne deri pak kohë, gjersa kufit kanë qenë më të lirë, dihet se pjesa e Gjilanit e Kamenicës me Buenosin e Preshevën nuk janë dallu se janë komuna në republika të ndryshme, përkundrazi martesat janë bërë shumë në këto regione dhe rrjedhimisht dhe lidhjet familjare janë të shumta. Mirë po për mu përbën të veçantë në përgjithësi Lugina e Preshevës e me theks të veçantë Tërnoci i madh, kam lidhje shpirtërore me atë vend për shkak të nostalgjisë që ka pas babai im që ka qenë hoxh dhe është shkolluar në Tërnos. E kujtoj mirë se si fëmijë kur ka ardhur me nejt me hoxhallar të kësaj treve, e që në fakt nuk kanë qenë takime të rralla, ndoshta do kohë kanë pas obligim në çdo të hanë me dalë në Buenos, jo vetëm në pazar, po dhe hoxhallarët janë taku. Rrjedhimisht si fëmijë më ka marrë me vete, edhe i kujtoj shumë mirë ato takime me hoxhallarë dhe më kam betë nga fëmijëria që për gjithë hoxhallarët e vjetër që kanë qenë, i kam njoft mirë, thuj se secilin prej tyre, dhe natyrë shumë që na lidh shumë ana shpirtërore dhe e ndim pak si pjesë të mbetur si zorë qorret pjesës shqiptare që në një farë forme sikur duket që i kemi hak pak. Para se të kalojmë edhe të molla Besimi, unë isha falendëruar sponsorët tanë që mundsojnë në realizimin e këtij emisioni, është kompania Royal Beverage me pijet e saj dhe kompania transportit Viatori. Hoxh, për kthehemi te ty tash, te feja, me qenë se je imam në Tërnoc, po edhe ti e ke një farë një shoqëri edhe je njoftën në gjitha trojet shqiptare. Feja në trojet tona, ku jetojnë shqiptarët, është më shumë kulturë apo është besim? Bismillahirrahmanirrahim, emrin Allahut mëshiruesit, mëshirëbërësit. Sa i përket pyetjes, feja tek shqiptarët në përgjithësi, unë mendoj se në histori qysh noton kur ka ardhur feja para 600 viteve, muj me thonë, deri sa kanë kalu sisteme tjera, domethënë që 100 vite tek ne që kemi filluar me kalu në për sisteme të ndryshme, mendoj që ka qenë feja shumë e rrënjost thellë tek shqiptarët, mendoj që edhe në aspektin shpirtëror ka qenë e përgatitur gjithherë, po mendoj që edhe ajo mishnimi i fejes me shqiptarët e ka bëu që edhe me kalu edhe feja si në kulturë edhe në traditë, edhe më bëu e natyrshme feja. Mirë po me kalimin e shqiptarëve mendoj tek sistemet e ndryshme, sigurisht se kur ka qenë mbretëria e Serbisë ose luftrat e ndryshme ose sistemi i komunizmit, mendoj që e ka rënju domethënë aspektin shpirtëror, për arsye se mendoj që në shumicën e rasteve gjithherë
ata të cilët nuk ja kanë dashur mirën fesë, kanë dashur që të rrënojnë fejen nga zemra, edhe pse nëse jetë në aspektin tradicional e kanë pasë nuk është që është shumë bazike. Megjithëse edhe aja ka luajtur rolin e vet, për arsye se kanë ndodhur që njerëzit në aspektin tradicional duke u thirrë se domethënë jam shqiptar edhe jam fetar edhe jam musliman, e ka rujt kulturën, e ka rujt edukatën, e ka rujt moralin, e ka rujt asimilimin, e shumë gjëra kanë ndodhur, domethënë edhe pse nuk i kanë pas bindjet e forta në fe. Mirë, po unë them me rënimin e komunizmit si sistem, me ardhin e demokracisë, është fjala që njerëzit me qenë të lirë, edhe në lexim, edhe në praktikim, edhe në edukim, mendoj që ka filluar ana shpirtërore dhe kthehet më shumë se sa që ka qenë. Megjithse kur thojmë për feja tek shqiptarët, nëse i marrë me feja tek hoxhallarët dhe familjet e hoxhallarëve, ka qenë edhe aspekti shpirtëror shumë i përgatitur. Mirë, po sikur se ka ngel shumë afër edhe shumë rrethit hoxhallarëve, kurse jashtë rrethit ndoshta nuk kam pas forcë ose nuk kam pas mundësi shkaku i sistemi që ta shpërndajnë atë aspektin shpirtëror, shembull tek të tjerët, edhe ku tham ka ndikuar, domethënë se njerëzit janë shkolluar në frymën e komunizmit, edhe komunizmi e ka bërë vetën, i ka çmethënë sikurse i ka tërheq ideologji, domethënë që të mendojnë që me të vërtetë ajo të cilën po afron, domethënë kjo kulturë ose ky sistem po afron diçka më mirë, edhe pse ai i ka afruar diçka në aspektin material më tepër se sa që i ka afruar atë Islami. Mirë, po prapë them ajo që ka mbes si kulturë e ka pas ndikimin e vet tek shqiptarët për ta ruajt fejen ose ta ruajt edukatën ose kulturën, edhe mundem me thonë se na jena produkti i asaj shoqërie. Domethënë sot që po rikthehet feja në aspektin shpirtëror mirë më mirë, është si produkti i hoxhallarëve, i muslimanëve të cilët na kanë afruar Islamin deri sot tek ne. Profe, në aspektin e përkushtimit, gjeneratat e reja, fenë islame, mendon se e kanë më tepër në aspektin shpirtëror, janë të lidhur me fenë, apo e kanë nga trashëgimia, që duhet patjetër ndiqen disa rregulla nga familjet, edhe mandej kyçen edhe në aspektin shpirtëror. Jo, këto kohë, më me thonë këto 2 dekadat e fundit me tekst të veçantë, pas asaj periudhës komuniste që përmendit hoxhave, që kanë ndikuar shumë negativisht në ndarjen mes gjeneratave, ku njerëzit fetar kanë qenë zakonshëm të vjetrit, njerëzit e rinj e me tekst të veçantë të arsimuar, të shkolluar, kanë qenë larg fesë. Është kuptuar që është kulturë t'jesh jo fetar, por edhe për të qenë intelektual, sikur është kuptuar duhet t'jesh jo fetar. Muj me thonë prej viteve të 90-ta, me tekst të veçantë, pra edhe këto 2 dekadat e fundit, ose tash përgjithsisht 3 dekada janë bë, rinia nuk e praktikon fen si rezultat i traditës, për shkak se për çështje të traditës janë dorëzuar njerëzit, në kuptimin edhe prindi fetar nuk ka mund që të rezistoj me fëmijë që nuk kanë dashur të qasën fesë, dhe ana sjellës, dhe kemi prind që tashmë ata trite para 3 dekadave, domethënë ata që janë më 3, ata janë prind, janë gjysh ndoshta, e që i bie se ata tash kanë dëshirë jo vetëm për vete që s'kanë qenë fetar, pra edhe fëmijët e tyre të mos jenë fetar. E ne kemi pas këto probleme, sidomos në vitet e para të pas luftës në Kosovë, ku shumë fëmijë kanë vujt nga prindërit e tyre kur kanë dashur të jenë më të përkushtuar në fe. Qoftë për shembull të falin namazin, të dalin në xhami, të vendosë shami një vajzë për shembull dhe tjera, e kjo i bie se kjo është si rezultat i bindjeve të tyre që i kanë. Cilat janë sfidat më të mëdha tash për momentin, nëse shohim në aspektin e Islamit,
cilët i ka sfidat më të mëdha Islami sot në Kosovë, por edhe në gjitha trojës shqiptare? Mund me thonë që sfidat janë ato që i ka në krejt globin. Nuk mund me thonë që ka sfidat specifikume, se tash s'kemi të bëjmë me një armik të zonë të caktuar, që me thonë aj popull ose aj vend ose aj regjim është ka i bën presion Islamit. Pra nuk është në pyetje tash as regjimi komunist shqiptar, as aj Jugoslaven, as diçka të ngjashme. Sfidat janë të përgjithshme. Sot kemi sfida me globalizmin, kemi sfidë me neoliberalizmin, që do të thotë sfidon familjen, sfidon shoqëritë e organizuara, sfidon celulat të rëndësishme të shoqërisë, sfidon martesën, rrjedhimisht sfidon pra lindjen e fëmijëve e tjera. Pastaj këto problemet që janë të njohshme me komunitete të caktuara, pra që jipet hapësirë më madhe se që është e nevojshme duke tentuar që të respektohen drejtat e njerit, në fakt ata promovohen. Ky promovimi i tyre të njëjtën kohë me disa probleme të tjera që lidhen me familjen, me dhunën në familjen, her pas here, me feminizmin, me mosgatishmërinë e vajzave për të qenë nuse të suksesshme, gra të mira, për të qenë nëna të vyera e tjera, sikur ka qenë një grua shqiptare, duke i dhënë të drejta më shumë, ajo më pak është nanë, më rrallë është nanë, më vonë martohet. Rrjedhimisht pra këto janë probleme që pastaj krijojnë telashe tjera edhe në sfida, edhe në rrafshe të moralit edhe në fusha tjera. Pastaj çështjet ekonomike, për shembull, megjithatë është ekonomia shumë e zhvilluar, por mbi bazë të kamatës, mbi bazë të kredive që prodhojnë probleme, prodhojnë pastaj edhe zënkan mes njerëzve, sidomos ato mënyrat jo të rregullta të huadhënies, respektivisht të fajdeve tjera, janë sfida që njerëzit kanë probleme më shumë sot në këto fusha, por megjithatë nuk mund të themi se jemi diçka jashtë botës ose më keq se pjesë tjera të botës. E di që duket keni studiu në Egjipt. E dim se tash në trojën shqiptare kemi nuk e di a është profesionale të sekte islame, por ka interpretime të ndryshme të fesë. Është kjo është ndonjë rrezik për të ardhmen ta themi jemi mësu ta përmendin edhe në Kosovë këtë islamin tradicional. A mund të jetë diçka ndonjë rrezik apo kemi interpretim të saktë të asaj që duhet vërtet ndiqet? Sa i përket interpretimit, unë mendoj që ka qenë interpretimi i islamit në original është fjala kur ka qenë në më thënë islami që është para sistemeve të ndryshme që i thamë edhe i përmendu më lartë që kanë ndiku për rënjosjen e islamit në më thënë nga zemrat e shqiptarëve. Atër ka qenë në më thënë ma e informuar populata rreth islamit edhe shpeshherë kur i kene diskutu disa gjëra me prindin, që i ka diskutu me prindin e vete, me gjyshin dhe gjërat të cilët i kanë rrjetun e kumpas se me të vërtet në të kohë kanë pas shumë njohuri thella rreth islamit. Po me kalimin e kohës ju zhduk ato gjëra dhe me zhdukin aty me gjëra momentin që kanë ardhur informatat e reja kanë menduar se këto janë të reja. Përkundrazi, nuk janë të reja, po vetëm se jo në reformu, ato të cilët janë deformu që është me histori. E tash, sa i përket islamit, do më thonë që është afru, do më thonë për gjeneratëve të reja, do më thonë që kanë shku edhe kanë studiu në botërarët edhe kanë pru islamin edhe kanë informu islamin tek gjeneratat e reja, më tepër se sa që është informu më herët, unë mendoj që kjo është një zgjim. Nuk është që kanë pru diçka të re. Unë mendoj që vetëm se e kanë rizgju atë të cilën është zhduk me histori tek ne. Asaj përket asaj që e përmende sekte,
ajo është e vërtet që ka sekte tek shqiptarët, po nuk janë sektet e reja, domethënë janë sektet e vjetra, sigurisht se është bektashizmi, edhe mendoj se për popullatën ajo është një ideologji ose është një bindje të cilët e marrin njerëzit edhe ai është domethënë e drejta e njerëzve që e merr si ideologji, mirë po është e saktë, është e vërtet. Në lirisht mundemi me thonë se ajo nuk ka baza, domethënë të fejes, domethënë janë sekte ose janë ideologji, domethënë në aspektin e besimit, edhe mendoj që kjo duhet më shumë të ketë sicili hoxh dert tek ne dhe si musliman të ketë dert aspektin e ideologjisë në aspektin e besimit. Sa ajo e cila praktikohet Islami, domethënë në forma të ndryshme nëse që i shohim rinien që e praktikojnë, mendoj që nuk ka kurrë far problemi në Islam, por asi se gjitha janë të pranuar. A kur është fjala tek ideologjitë, atëherë ideologjitë të cilat sigurisht se janë me ideologji të shiizmit ose bektashi ose që janë ideologji të ndryshme, unë mendoj që aty duhet të fokusohemi edhe aty duhet që na ta informomi popullatën që nuk duhet të devijojnë këtë pikë ose në këtë vijë. Profesor, tash po jetojmë në kohën e teknologjisë. Dikur para 20 vjetëve, 30 vjetëve, e vetmja mundësi e hoxhës për me tregu atë njohurinë e Islamit ka qenë në xhami ose në ders ose dikun në për mbledhjet familjare. Tash për keni mundësien shumë më të madhe teknologjisë, rrjeteve sociale, a ndikon kjo për të mirën e Islamit apo mund të ketë komplikime edhe më tepër? Gjithçka që është pozitive në vetvete ka dhe anë negative, por edhe ana sjellës, edhe në gjërat negative mund të gjesh anë pozitive. Dalja në pa e internetit dhe mundësia e përdorimit nga shtresat e ndryshme popullore, pra që një kohë dihet interneti ka qenë vetëm për ushtrit, vetëm për me kalimin e kohës kur u arrit pra që rrjetet e marimangës të shtrihen anë kënd globit dhe njerëzit të mund të përdorin për gjithçka tjetër, natyrshëm që në fillet e para për muslimanët kishte hezitim sa duhet të futemi në këtë botë apo jo. Ne kemi xhamit, kemi bibliotekat tona, kemi mejtepet tona, kemi mundësit klasike të zhvillimit dhe të arsimimit të njerëzve e kështu me radhë. Me fal hoxhallarëve themi me një ndritun reformator që gjërat kanë pa pak më larg, atëherë kanë marrë guximin që të futen në këtë botë, botën e internetit, dhe me kalimin e kohës në muj me thonë një dekadë ose më pak se 2 dekada, rezultoi se interneti filloi të përdoret për të mirë nga muslimanët më shumë se sa nga gjitha komunitetet e tjera. Dhe e parafroi botën e dijes, botën akademike me qytetarin e thjeshtë. Dhe sot për shembull nëse dje ka ekzistuar një Radio Kairo që në valë të shkurtra të radio të atëhershme ke mund të dëgjosh ndonjë lexues të Kuranit, atëherë sot me mundësitë shumë të lehta të thjeshta ti me çdo lexues mund të jesh në çdo kohë dhe sigur e dini pra që sot këto edhe me rrjetet sociale gjithçka është bërë e afërt. Natyrshëm që thash ato i kanë edhe anë negative, por nuk mund të them që nuk janë shfrytzuar edhe në aspektin pozitiv shumë. Kem shumë hoxhallar që kanë qenë shumë të zot, por që unë dhe ti sot emrat e tyre nuk i dim. Pse? Sepse i kanë takuar një epokë që i ka njohur vetëm xhamati që i ka përcjelli, që i ka dëgjuar në xhami. Nuk kemi xhirime, inqësime të tyre, dhe rrjedhimisht nuk dim për shembull se si ka qenë qasja e tij, kemi vetëm më përshkrim. Ndërkaq hoxhallarët që arritën po marr një shembull nga ky modeli i parë. Molla Kadri Lashtica nga Xhilani. Hoxh shumë i përshkruar edhe për dije, për oratori, për guxim, për ligjërim, elektrizues dhe emocionues të xhamatit, të mbetet merak të dëgjosh diçka për te, por ka jetuar në një kohë kur mjetet e xhirimit dhe të inqëzimit nuk kanë ekzistuar.
dhe nuk kem kur farë materiali për të, sot nuk dim për atë figurë madhore cila ka vdek në fillimet e viteve të 80-ta. E marrim shembullin pak më të vonshëm që del në pak një hoxh i dijshëm, po ashtu shumë i dijshëm, mirë po që arrin ta ketë kushtimisht ta themi një kasetofon afër që ose një aparat të incizimit të ligjëratave të tij, është fjala tash për Molla Jakub Hasipin, e që ligjërimet e tij gjatë viteve të 90-ta ishin jashtëzakonisht burim i fuqishëm i fjalës shqipe. Jo që ishte ai në një qendër të madhe të shqiptarëve, nuk ishte në një xhami qendrore, nuk ishte një xhami të madhe, në një fshat të Kumanovës, të Likovës, ligjëronte në një xhami jashtëzakonisht modeste dhe të vogël, por ligjërimet e tija të famshme, të mira, të kualitative, arritën që të depërtojnë tek shqiptarët, saqë kur vdesh në vitin 2006, pa ekzistu këto rrjetet sociale të sotme, ishte tubimi më i madh ndoshta që mund të thuhet në varrimin e një personaliteti, për shkak se atë e njohu popullata shqiptare në Shqipëri, në Kosovë, e mos flasim në Maqedoni, pra ku ai predikante. E kjo e bëri që me kalimin e kohës, pash çdo hoxh mund ta përdor teknologjinë dhe s'është më interesante se ku ligjëron, është interesante çka ligjëron. Përndryshe, ai ke 10 vjet para vetes apo i ke 1000 vjet para vetes, kjo pak çon pesh. E ke një rrjet social, e ke YouTube-in, e ke një diçka që mund t'i kesh me qindra mijë followersa ose ndjekës, që janë shumë ma shumë se po t'i kesh ata 1000 xhamat në xhami dhe kësoj, pra jo rastisht. Sot kemi hoxhallar që po të shikohet vendi ku ai ushtron detyrën, pra predikon ose moshën çfarë ka, nuk do të duhet të ishte i njoftën në mesin e njerëzve. Mirë, po ai ka depërtuar. Është shumë i ri, po ka një oratori të mirë, ka një paraqitje të kënaqshme dhe rrjedhimisht mund të jetë i pranueshëm në popull. Kur po flasim tash për në aspektin e teknologjisë, dihet se si në lajme politike, si në aspektin social, kemi shumë raste kur keq informohen, përdoret rrjetet sociale edhe për gjërat që nuk duhet të jenë. A ka kësi keq përdorime edhe në aspektin fetar? Gjithsesi tash ku është e mira është edhe keqja. Popullata ndoshta nuk mund ta vërtetoj se apo flet një hoxh drejt apo tregon. Ose për shembull kemi paraqitje emocionale që nuk janë fort akademike, kemi paraqitje që janë shumë akademike, nuk i vijnë shtresës së rëndom të dëgjuesve. Këto janë gjithkund. Domethënë kur ka çaste gjithë secili, për shembull në universitet ti nuk mund të shkosh në sallën ku ligjëron profesori lëndën e caktuar që aty mësojnë nxënësit e vitit 4 ta zon të fakultetit juridik. Nuk mund të shkojë studenti i vitit parë. Rrjedhimisht pra, ai student që është në vitin e 4 dhe ka një bagazh, ka një bazament të mirë të shëndosh sepse ka kryer provimet e vitit parë, 2, 3 dhe futet në sallë. Dhe e kupton tashmë edhe vlerën dhe cilësinë e lëndës, po edhe i aksepton mësimet që merren aty. Ndërkaq rrjetet sociale ose në përgjithësi përdorimi i internetit, këto nuk ta mundson që të kesh në një farë forme filtera që ti të dëgjosh diçka me renditje sipas dijes që ke. Ti mund të dëgjosh atë ligjëratën që ndoshta nuk është hiç adekuate për ty, po ajo është tazë sot ndoshta dikush edhe ka sponsoru për tu promovuar ajo më tepër, që ajo në fakt është kulmi e ti nuk ke fare temel. Kemi pra kësi ndërtime që dikush mund të na mësoj, për shembull, ka një hoxh shembull që në xhamatin e tij duke prediku, duke ligjëru për një sunet të caktuar, për shembull, për po e marr shembull, agjerimin e 6 ditëve të muajit Sheval. Kalon Ramazani, ti agjerojmë këtë 6 ditë. Hoxha flet shumë për vlerën e tyre. Mundot t'i bind ata xhamatli që ai ka me të sigurt agjerus të Ramazan. Është gjithçka në rregull.
por kur dikush e dëgjon këtë ligjërat i cili akoma s'ka filluar me agjerim të Ramazanit, e thotë pse na pas kanë rrejt hoxhallar. Nuk ishin 30 ditë, ishin 36. Sepse ky fokusin të këto 6 ditë e ka dëgju pa e kuptu fare dhe pa fillu të ai 30 ditë që ka obligim. Pra mund të ketë ndërtim ose ta quajmë atë të ketë mbi ndërtim pa leje të njohurive e që mund të jenë të dëmshme për ndërtesën e përgjithësi. Okej. Mallavashëm në diçka që është interesant tek populata dhe tek shumë të ri, por sidomos edhe tek ata të moshumt. E përmendi profa që në të kalurën ka pas shumë hoxhallar të njoftën, po njëkohësisht me hoxhallar sikurse me profesorët universitar ka qenë një respekt i papar, domethënë ka nejt hoxha në kryetë vendit e kanë dëgju, ka qenë biseda shumë serioze, ndërkohë tash ta themi me update-in e ri të 20 vjet e fundit, hoxhallarët kanë filluar pak çoçrohen edhe më shumë me xhamatin, të rinë në për nejat ndryshme. A janë hoxhallar tash më gazmor tash? Apo me kullera? Më kullera, apo ka pas kësi raste edhe në kalumën veç se për shkak traditave, për shkak gjithë atij sistemi që ka qenë ndoshta janë rezervuar më tepër. Është e vërtetë që tash gjeneratat e reja të hoxhallarëve që janë më komunikativ me popullatën, e gjen një shtresë të hoxhallarëve më herët, po thon prej hoxhallarëve tjetër se kam pas edhe komunikime me tek tjerët, mirë po tash nëse e shef shembull e shef një gjeneratë një pjesës hoxhallarëve, e shef komunikimin vetëm e kanë mes veti, domethënë ka shoqëri vetëm hoxhallar mes veti. Edhe unë mendoj që ajetën e ka bo që ata me majt një far distancë ose një far qëndrimi me popullatën edhe mos mu liru me popullatën, edhe masandej popullatën me mendu se hoxha është i paprekshëm ose hoxha është diçka që ndoshta më mendu edhe diçka më e madhe. Mirë po unë mendoj që kjo është gabim edhe mendoj se hoxha duhet të jetë inkuadru me shoqërinë. Do të thënë hoxha kur ne me fëmijët, me qenë fëmijë, kur ne me gjeneratat e re, me qenë i ri, kur të jetë me intelektual të jetë intelektual hoxha, kur të jetë me plesh, edhe prej rregullave në më thënë të imamit, që një imam donë më bo imam edhe donë më bo ligjerusi një xhamisë, nëse ai nuk i komunikon popullatën, se nuk i flet popullatës me një gjuhë të cilën ata e kuptojnë, atë nuk është imam i suksesshëm edhe nuk i ka krijat atë detyrën e imamit si duhet. Pse? Se unë mendoj tash në hoxhallar kena gjitha shtresat në xhamat. Edhe tash gjen ndonjëherë kritik për një intelektuali të thosh shumë thjesht e tregon ligjëratën. Një xhamati i vjetër i më shumë thotë hosh nuk po të kuptoj ligjëratën të cilën se shumë po flet në gramatikë. Domethënë kësi ankesa. E për ata na si hoxhallar kur e marrim ligjëratën edhe përpilojmë, duhet ta përdorim një fjalor, domethënë që edhe intelektuali të jetë i kënaqur, edhe shtresa e thjeshtë e xhamatit ose gjeneratat e vjetra që nuk e kuptojnë mirë letërsinë, domethënë gjuhë shqipe ose gjuhën letrare, po ashtu edhe për fëmijë, domethënë më mundu me i përdor gjitha që të gjithë me qenë të kënaqur. Kjo nuk është që është e re tek hoxhallarët e ri. Unë mendoj që kjo ka qenë gjithherë në tash, nëse kishim shembull historinë e profetit, ne e dim se kur kanë ardhur të hujtë, të cilët nuk kanë qenë muslimane, kanë ardhur për ta vizitu Muhamedit alayhis salam, domethënë si njeri, edhe ta shohin se çfarë është ky njeri, thotë kur kena thot edhe në xhami kur i kena patu ult të gjithë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe vet profetin, thotë nuk kena mund me dallu nga shokët. E kishte veshën të njëjtë, e kishte uljen të njëjtë, domethënë ishte në nivel të njëjtin nivel. Megjithse tash nëse vjen një huj, edhe hyn xhami edhe ai miniere dallon hoxhën. Në kohën e profetit su dalluan, domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ka nejt si shokët edhe shokët ka nejt për ata edhe vet Zoti neve na ka dhënë shembullin më të mirë, ka thonë e keni shembullin më të mirë profetin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe gjithë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë mundu ta praktikojnë islamin ashtu si e ka praktikuar
prediku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe e ke gjetë domethënë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ka lujt me fëmijë, edhe domethënë ka bu hajgare edhe me shok, domethënë ka ndodhe ka rrok një shok prej mbrapa, edhe ka qenë i zajft, i lehtë. Ka thonë kush don me bleç këtë robin, këtë sklavin të cilin unë kam tash në duar, edhe ai kur e ka pasur profeti edhe ka thonë i dërguar Allahut nuk bëj pare, jo ka thonë bën pare shumë të Zotit, domethënë ki vlerë shumë të madhe të Zotit. Kështu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i afër me shok, domethënë edhe ka ditë me bu hajgare, edhe ka ditë domethënë me fëmijët, me komunikue me gjeneratat. Mirë po, unë mendoj që duhet me pas një qëndrim mos më ardh te humbja e vlerës si hoxhë, e fjalës si hoxhë, domethënë hoxha mos ndej çast shumë u liru, saqë kum dëgju se disa hoxhallar që janë të ri çast shumë liru me xhamatin saqë ja nisin edhe shohën me zveti. E tash i hu vlera krejtësisht hoxhës, mos ndej edhe ai kur i flet në aspektin serioz të fesë, ata si marrin për serioz, domethënë e marrin sikurse për hajgare. Për ato unë them hoxha si hoxh duhet me majt një qëndrim, domethënë mos me lënë xhamatin mu liru me një pikë që me i hub vlera mu fjala e hoxhës ose me i hub vlera si hoxh, po njëkohësisht edhe mos me majt në distancë. Po duhet ta afroj se ka nevojë që ta afrohet domethënë hoxha me xhamatin dhe xhamati me hoxhën. Profe, në vendin ku jetojmë në për shtete, kryesisht shtete laike, me etnitetet ndryshme të përzime. Ka raste kur studentët prej vendeve arabe kur të janë këtu, tentohet të krijohet një përshtypje predikohet sikur të shndrohet ai vend në vend shariat. Do të thonë duke shkuar ndoshta në atë predikimin ekstrem të fesë. Mendon se kjo është e nevojshme për trojet shqiptare apo ne mund të kalojmë, duhet vazhdojmë në atë stilin më të lehtë, më të qetë, ndoshta përmes veprave më të mira e jo përmes predikimit të fesë strikt. Kjo temë është shumë e gjerë dhe kërkon shumë të them drejtën kohë për ta shtjellu. Kur përmende hoxhallarët ose studentë që kthejnë nga tokat arabe dhe studiojnë për shariatin, pak vende arabe janë me sistem të shariatit vetë. Pra kjo i bie që nuk është saj, po bjen diçka që e ka pa dhe ka jetu me të në jetën e tij praktike. Për shembull, u përmend Egjipti, u përmend maherët edhe vende tjera të ndryshme, Jemeni, Siria, Jordania, nuk janë shtete islame. Dominon feja islame si kulturë, dominon si fe, si besim, dominon pastaj edhe në aspekte ligjore, në çështje civile, në trashëgimi, në martesë, dominon feja gjithmonë. Por nuk mund thuhet se ai për shkak që ka studiu shariatin atje tash tenton të na bjerë këtu një shariat. Jo. Edhe nëse e kryen fakultetin e studimeve islame në Prishtinë, ai mëson për fe, mëson për rregullat fesë, mëson për dispozitat fetare dhe nëse vjen ai prej Prishtinës në Poezon, në Bojanoc, sigurisht që ka të predikoj fejej. Ato mësimet fesë pse mësohen në Prishtinë, e nuk mësohen në Kairo, pse mësohen në Shkup e nuk mësohen në Medine, pse mësohen në Tiranë e nuk mësohen në Damask, nuk do të thotë se dallojnë. Absolutisht. E kjo i bie sikur dikush që mëson për liberalizmin dhe mundohet që të na bjen bile këto zakonshëm sillen nëpërmjet OIQ-ve të ndryshme, kultura të ndryshme që i rekrutojnë disa persona që ata pastaj ti promovojnë ato vlera të caktuara. Dhe kësaj na nuk mund të themi se për faktin që dikush po na kthehet prej Amerikës po mundohet ta bëjë Kosovën ose shqiptarët Amerikë ose dikush tjetër po mëson, po studion në Gjermani, po tenton ta bëjë Gjermani. Nëse janë të mira duhet t'i sjellin. Janë përvoja të mira që duhet t'i sjellin. Plan programi është i njëjtë sikurse në Arabinë Saudite, në Egjipt, sikurse në feja është e njëjtë. Feja është e njëjtë, patjetër.
Patjetër është i njëjtë, varësisht tash drejtime çfarë mundet me kry dikush me dikon tjetër, por absolutisht vllai nderuar. Për shembull, se dikush në vendet tona mendon që në filan shtetin arab mësohet për radikalizëm. Po mirë, çush jeton ai popull që pas ka një universitet ku ai po prodhoi ka radikalist. Ai nuk është duke i prodhu ata ekskluziv për shqiptarët ose për popujt e Ballkanit. Ata në çdo universitet, për shembull, merre Ezherin, si universitet i lashtë, nuk mund të thuhet se numri i studentëve të huaj është më i madh se numri i studentëve të Egjiptit. E kundërta, domethënë studentë që janë të Egjiptit janë 70-80%. Rrjedhimisht pra, çdo program që do të mund të ishte i rrezikshëm për ne, atëherë vaj halli për Egjiptin. Do thotë ai po çka kanë qarkullim radikalist ose ekstremist ose Arabia Saudite vet. Do thonë nuk mund të thuhet se Arabia Saudite është imune nga radikalizmi, për shembull, i çfarëdo lloji ose çfarëdo mënyrë. Dhe nuk mund të thuhet se Islami që mësohet në Arabinë Saudite është më radikal, nuk është më radikal, është më konservator mund të jetë. Për shkak se dikush atje mund mësohet me disa rregull, për shembull, falja e namazit është obligim. Ti mund të jesh jo musliman, por kur je musliman nuk mund të kesh lirin që të qarkullosh me tregti në kohë të namazit. Sepse ke zgjedh këtë fe, atë kur thuhet hajde në namaz, atë mbylli lokalin dhe eja dhe ti me mu zbashku. Sepse hoxha nuk i thret xhamatin pensioner. I thret gjitha kategoritë dhe eja falimi bashkë. Në Arabinë Saudite për shembull praktikohet kjo, mbyllen lokalet. Edhe kjo praktik nuk ka të bëjë me radikalizëm islam, kjo ka të bëjë me praktikim më të avancuar të fesë dhe kur dikush pra një student jeton gjatë kohë atje mësohet me këtë klimë, vërtet është që kur të kthehet pas 5-6 vite studime edhe e sheh besimtarin musliman emrin Ahmed, Muhammed, se si duke pi cigarë dhe kafe, pranë xhamisat hoxha ka për veti, unë po rri këtu. Nuk mund të akseptoj këtë. Kur e din se kjo Ahmedi është burr i mirë, Ahmedi do të shkojë në xhenet, Ahmedi e do Zotin, Ahmedi është dërdhënës, Ahmedi është agjërues, por ka neglizhim të namazit. E tash kë nga dëshira mund të jetë pak më i rrep, ndoshta Ahmed çu, ndoshta dikush ja kap pakun e cigarës ja thën, dikush tjetër i thotë nuk ka kohë tash, mund të jetë pra në metodë të ofrimit të së mirës më i rrep dikush se dikush tjetër, por jo që kenë bëjmë me diçka që quhet rrezik potencial nga radikalizmi, ekstremizmi i dhunshëm të ngjashme. Hoxh, përgjithësi në shtetet laike ka shumë akuza për korrupsion, për domethënë antivlera, për shumë gjëra që varfëria, padrejtësia. A mendon se Islami dal ka dal nëse nuk përzihet politika mund me një ndoshta me etapa të ndryshme mund t'i drejtoj këto gjëra, mund t'i pastroj? Po flasim për një shtet laik. Unë mendoj që Islami si fe e përgatit njeriu në aspektin shpirtëror dhe në aspektin edukativ se si të jetoj si njeri. A në aspektin ekonomik është e vërtet që Islami ka motivu rinien që të punoj se Allah e ka shu këtë fe edhe dunjallëk edhe për ahiret, domethënë edhe për këtë botë, edhe për botën tjetër. Domethënë jo vetëm njeriu të përkushtohet vetëm për botën tjetër, edhe këtë botë të le anash, domethënë duhet patjetër të punojë edhe në këtë botë edhe për botën tjetër, domethënë për dyjat. Mendoj që njerëzit kur motivohen më shumë për Islamit, me frymën e besimit, me frymën e motivizmit, edhe janë më të fuqishëm në aspektin shpirtëror për ta marrë guximin edhe të vepruar më shumë ose të punuar më shumë. Në këtë aspekt mendoj që Islami i ndihmon njeriu për të
qenë më i suksesshëm si njeri në këtë botë, si punëtor, si mësues, si tregtar, si policë, si gjykatësues, si kryetar shteti ose. Ajo çka e shohmi sot në botën islame, ne nuk duhet ta e referojmë islamin se shtetet islame sot çka janë për një me pikërisht që e kanë ndihmu islami, nuk është e vërtet, po sot nëse e shohmi Egjiptin për shembull, ose qeverinë e Egjiptit, sikur se të kishte qenë islame si duhet, nuk kishe pas varfëri në Egjipt. Po sot i kish shembull me miliona në Egjipt varfër që kanë vështirësi domethënë për ta siguruar dhe bukën e gojës. Kjo jep me kuptu se shteti si shtet domethënë ka kalu domethënë prej islami që është social, shtet social në shtet kapitalist, domethënë nuk i intereson domethënë kush ka dhe kush nuk ka. Domethënë ai i cili don me bon, ai i cili nuk mund me bë, shteti nuk i jep mundësi. E tash këtu është ajo që më shumë të sulmohet domethënë bota islam ose islami nga shtetet islame duke i pretenduar se islami i kalon mbrapa. Përkundrazi domethënë lullëzimi më i madh i islamit ka qenë kur kanë qenë udhëheqësit e drejtë. Domethënë sot nëse marrim historinë e Omer ibn Abdulazizit, si histori është histori s'po thojmë të gjeratës parë. Domethënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam parasia se ata kanë qenë perfekte dhe kanë pru, domethënë shumë në nivel, domethënë edhe aspektin social edhe krejt e kanë pru shtetin. Mirë, po më vonë do shkojmë. Domethënë nëse marrmi udhëhesin si Omer ibn Abdulazizi, aq shumë domethënë është largu varfëria, saqë nëse ka dash sot sikur që po veprojnë disa shtete edhe në botën islame, po e veprojnë domethënë nëse një njeri don mu martu, po i jepet domethënë banesa, po i mundsohet domethënë pasuri për mu martu. Domethënë është thirr që ka pasuri, kush don mu martu të martohet, kush don me boni shtëpi që s'ka shtëpi, kush don me nis një punë i mundsohet, domethënë çaq shumë ka pas buxhet shteti saqë pasuria e shtetit është prish. Domethënë gruri, domethënë elbi është prish, e kanë qit në përmaje të kotrave shpend të hajnë. Pse? Se s'ka pas njerëz të cilët kanë nevojë për ta ngrënë elbin ose grurin. Tash këtu na duhet kthehemi. Domethënë gjithë herë i thojmë atyve sekularistëve ose ata të cilët janë anti-islam, më thonë se islami gjithherë i ka bo shoqërit të larta të ngritura, kur e kanë pas me të vërtet, domethënë në praktik si duhet në shtet. Momentin që e kanë larguar domethënë islamin, atë normal që muslimanët kanë filluar edhe t'i bie vlera si musliman edhe t'i vjen varfëria ose çrregullimet jetësore. Profe, me ty e nisa me ti, po du me mbyll me një pyetje. Shumë shpesh ne kemi xhallar nga trojet ndryshme, cilët nuk e di anamarojnë qefin neve në lugin, po na vlerësojnë si shqiptar që kolektivisht e predikojmë fenë islame ndoshta më stabile. Me qenë se ke hecë na për gjitha trojet edhe ke legjeru në shumë vende. Qysh ta shef ti kështu një pyetje drejt për drejt? Pa na marru qefin. Jo, nuk çështja fetare, çështja islame ka avancim pozitiv tek shqiptarët. Nuk është çështje e mburrjes, por është çështje një realiteti që shihet dhe mund të themi është e prekshme, është e qasshme. Gjatë këtij Ramazani pata një iftar në Skenderaj në Drenicë që me marr si zonë në Kosovë po flas, ka qenë më pak fetare, më pak xhami ka pas para luftës, 5-6 fshatra me një xhami, ndoshta edhe ka raste kur 10 fshatra kanë pas një xhami, një imam. Gjersa në Anamoram përgjithësi, pastaj në Bojanovac e Preshev, shumë fshatra janë që i kanë nga 2 xhami, ndoshta edhe 3 xhami dikun. Që i bie pra çështja fetare këtu ka qenë më e avancuar. Por në atë iftar që ishin mbi 400 vjet, ishte një iftar rekord që organizonte xhamia e qytetit në Skenderaj. Musafir në iftar mund të vinë njerëz edhe që nuk agjërojnë.
Po kur u bëj kameti për ta falë akshamin, ishte përshtypje jashtëzakonisht e madhe dhe impresionante kur u quan gjithë thuajse gjithë ose në përjashtim i vogël shumë pak ishin ata që nuk e falen akshamin. Kjo tregon se ka avancim. Sa i përket trojave shqiptare, unë mendoj se në përgjithësi Maqedonia, shqiptarët e Maqedonisë qëndrojnë më mirë, më fetar janë se sa të tjerë. Ndërkaq në radhë të dytë mund të futen menjëherë nëse e bëjmë këtë ndarje kështu, shqiptarët e Luginës së Preshevës. Dhe bashkë me Gjilan. Pastaj thash se ne pak është na dallon, domethënë edhe në kulturë, besa edhe në adete jemi shumë të ngjashëm. Specifikisht si komunë në Kosovë dhe proporcionalisht me numrin e banorëve është komuna e Dragashit që ja shkon gjithëve. Si me numrin e haxhive që shkojnë çdo vit, si me numrin e kurbanëve që prehen, si me numrin e sadakatul fitrit që të krijohet përshtypje se ai vendi ka ndoshta 200.000 banor, në fakt është një komunë jashtëzakonisht e vogël. Mirë po, nuk është keq edhe Prizrenin këtë drejtim, por pra Lugina Preshevës është më mirë. Natyrshëm që duhet të pranuar edhe pjesën tjetër që kemi edhe degenerime që tërnovë si mollavesimit ndonjëherë në Gjilan e Tutje, njihet edhe për të faktën para lutës, është njohur edhe për gjëra të tjera, kështu që duhet them edhe njëra dhe tjetra. Po tash jemi barabartë gjithë dhe mendoj se megjithatë duhet të punohet. Nuk guxojmë të vetkënaqemi të themi jemi mirë dhe është gjithçka në rregull. Po megjithatë këtu jemi më mirë. Familja këtu është më kompletuar, funksionon më mirë, rinia është më shëndosh krahasimisht me vende tjera. Faleminderit edhe prof që ishe pjesë e emisionit. Me nderçofshi isha krenar dhe unë që isha pjesë e emisionit juaj. Faleminderit edhe juve. Faleminderit edhe juve. Shikues nderuar, shpresoj që jeni kënaqur me muhabetin, me bisedën që bënë me dy hoxhallar të njohur, profën dhe imamin e një xhamie në Strukar, në Tërnas xhamisë Strukare. Faleminderit që na ndoqët edhe një herë, vazhdoni të qëndroni me programin tonë.